Njetimi televizionit Britanik Sky News ka arritur të siguroj mira dokumente që përmbajnë 22.000 emra, adresa, numra telefonash dhe kontaktet e familjarëve të gjadizve të shtetit islamik. Për para se si të bashkojnë me ISIS, shtetasit nga të pakton 51 vendet e botës në rojnë komplet identitetin e tyre, por nuk mi afton për të këthyrë një gjadist. Ata bëjnë pjesë organizatës terroriste vetëm pas i plotësojnë formularin me 23 pjytje të hartuara nga krerët e kalifatit. Për autoritetet, shumica emrave janë të njohur ndër terroristët që rezultojnë në këto dokumenta janë reperi 26 vjeqar nga Londra, Abdel Beri, po ashtu United Hussein, i cili kishtë e planifikuar një sulë në mbretërin e bashkuar së bashku me dhjetrat të tjerë që shpesh janë bërë protagonist të episodeve famkeqet të shtetit islamik, të cilat më pas kanë bërë dhe gjiron e botës, por i si e këti investigimi, e shse bërë një hap të matë për para në zbardin e identitetet i një numër të matë gjihadistës të pa një orë më parë në Britaninë e madhe, në gjithë Europën verjore, pjesën me të madhe të lindjes dhe në Afrikën e verjutë.